Van Damme, trup ka pas bukur. Po mirë, trup, po për në fund fundit s'ishte i fortë, ai ishte balerin. Po pse balerin ka dërë s'keti? Ja, ja, ma ja ke dhe i muhabete në ta o ka... A, man, të lutem, më se edhe muhabete. Po pse s'ka balerin të fort me noti? Po jo, i fort, ai mund dihet, ai dhe mund sillet tri herë, po prapë së prapë i tip pederastit, a. Po ka dalë dy herë kampion bote në karate, Van Damme. Jo, në karate, kur në jetë. Si kur në jetë. Jo, për zotë, e ke ngatru. Ku je, Enko? O, ku je Aron? E një për Enko Nols? Përshëndetje, valla. E kam pa kështu, përshëndetje. Do jo, po them keni bo live ndonjëherë. Jo, hera parë. Okej. A jeni mirë? Mirë për zotin, si je Enko? Enko është i çuni i Bosnjës, por është nip në Kosovë dhe flet shqipen mirë. Respekt. Kurse Olsi është Martu, edhe du mu martu një shqiptar. Tani jam 50 i, mar, i tu martu me shqiptare? Du mu martu një shqiptar. Shqipnis apo Tani jam Kosovës? 50-50. Okej. Trashigohesh. Urime. Urime. Ej, qa bojna? Gjë edhe i tjetër lim dysha, po të Apo, më alo, nëse, alo, nëse je e fort, nëse je i dobët si çdo ditë, valla, i kam e flet. S'kam kohë për ty. Po, po, e Ols, për zotin, se më të lënë... Gjë, e unë e Ols se i të bon atë fort. A, ju di, E me gjetë edhe i tjetër ti. O pa, s'kam be valla, ona këtë. A, është i fort, Ols. Edhe për, kështu për... Edhe për... Ku e pike, po i ke në lera atë me këto muhabete, vllai. Ky apo ai, po ku e di unë çfarë duhet unë peshore gangsterash, kush është më i fortë, kush është më i dobët. Po se cili janë të fortë në punë të veta, valla. Sa më intereson mua. Po valla, s'ki faj, qashtu është. Unë jam tiktoker, nuk jam në rrjetin e kriminalëve. Normal. Ah, po. S'po kena ne me kriminalë. Sa më i fort, Donald Trumpi apo Putini, Ols? Vallai? Kush është më i fort, Donald Trump apo Putini? As peshore politikanësh nuk jam. Unë për TikTok jam, ja pa, kush është më Për i fortë? zotin e madh, Putini i rratë tonë, kush është kështu tek për tek, ai përgatitën ai. Qa tha Aron, Putini është më i fort? Pa, pa, për gosht i rratë tonë, politikan. Për grusht. Edi Edi Rama, puna, se rref të vjen puna për grusht. Edi Rama nuk e rref dot asnjëri, se Edi Rama 2 metra bërë. S'le mua afru, me vërtet, po prapa është shumë politikane. A tek shpull Edi Rama të rrotullo 4 herë në vend. Ai ka edhe një armë sekrete, këna po në plazh. Po, e ke pa, e ke pa me vëmendje. Si Edi Rama, i madhi. E ka pas jo e të rëzikshme. Tani ka ngel me konkuru për kryeministër. Ah. Okej, jo, kush e gjej një tjetër Enko? Pa s'kam, mara. Po fusim këtë Kuen si bele. Kuen. Gjenë sa dushë, po? Sa se jërë, jam, se Prit. Ej, Aron, a din me kon kom lujq tash? Aron, a din me kon kom lujq tash? Me Valin. A, Corleone, na u kthy prapa? U kon full gas, ha? Për zotën... E, po po ju lejt punë tek e tek, pra, hy pasaj prapa. Okej. Prejt, vëlla, prejt. Ah, respekt. Ju gifterat e onë që të hajtë një tonë, normal. Dëgjuam krisma, ja pra që krisma nuk ka patur. Edhe po ka patur. Shikoni Elbarin dini, thotë, çfarë duket kjo? Do duket Elbar kjo ty? Mos Çfarë ka djali? Ha? Mos bo reklama alkool. Se çka ka? Po do të nxjerrin jashtë përdorimi. Do thojnë ky tipi reklamon alkoolin. Jo. Qa bëre ti? Mi mbrëma njëra, më thoj jemi mbrëma, si je, si si. Mirë mbrëma, zoti Çela, mirë mbrëma. Mirë se erdhe në podcastin e Nazarit. Tre pyetje nga publiku, dy pyetje nga Nazari. Se ke hapur podcastin vlla? Po. Çfarë mendimi ke për këta që rrinë live? Ha? Ika, vlla, ika, se na dhije dhe mua betin, ika. Ku dhe ikë, rri. Ku ike me kokë shputë, pse ike e sha? Hajde këtu e se më duhesh. Ure pa ha bukën o djalë. Pa ha bukën. Po, po, mirë, po ku? Çfarë po thua ti? Kam bler pjatën me patate, vati 3500 lekë. Bof mirë, bof. Rrofsh, faleminderit. Deri. Ore babale, ku je ore babale? No way, man. Ku je ti ato llanc? Ku je dire? Ko kapuç. Pse i po për babale në privat? Çfarë i ke thënë privat? Ha? Çfarë i ke thënë babale në privat? A bibi. Çfarë i kam thënë? I ke Çfarë më them privat më? Çfarë i thashë? A të kishte bu presion privat apo? Ku do takojmë të lëvizim në takim, ku do takojmë? Ik, vlla, ika fare, vlla, i lësht. Ku do takojmë, i ka fare. Me zë, vlla. E paska me ty. Sa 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 çka karin shumë rëp.